Program i përshtatshëm për të gjitha moshat. Përshëndetje të gjithëve, jam shumë e lumtur që jam përsëri mes jush dhe shumë e lumtur gjithashtu që po sjell këtë emision tek ju për fëmijë edhe të rritur, Paula's Kids Show. Do të jemi së bashku çdo javë dhe në dy kanalet tona, Lady Strakosha Media dhe Paula Little Star. Ky është episodi i parë dhe të tjerë do e pasojnë. Do jemi së bashku çdo javë me shumë rubrika dhe sigurisht do kënaqemi pafund. Në fakt, emisionet e fëmijëve fatkeqësisht mungojnë. Prandaj, ne me autorin dhe me regjisorin e emisionit kemi menduar të sjellim tek ju një frymë fëminore. Faleminderit Lady Strakosha që beson tek unë, të kam shumë gjan. Kuriozitete, përalla, kuice, por së shpejti edhe një rubrikë e re dhe shumë të tjera do të vinë për ju. E di që mezi po prisni, kështu që le të fillojmë më një herë me rubrikën e parë. Këtë rubrik kemi menduar ta quajm kuriozitete, sepse të gjithë jemi kurioz të dim diçka. Dhe unë për mendimin tim duhet të lexoni sa më shumë dhe edhe unë vetë lexoj sa më shumë. Por le të vazhdojmë me kuriozitetin që kam përgatitur. Dhe meqense nesër është data 2 prill, domethënë dita ndërkombëtare e librave për fëmijë, do t'i tregoj sot për historinë e librit. Si ka lindur libri? Historia e librit është një disiplinë e pavarur akademike, e cila u pranua në vitin 1980. Në këtë disiplinë kanë dhënë kontributin e tyre shumë specialistë nga fusha të ndryshme, si historia e artit, bibliografisë, historia shoqërore e kulturore e të tjerë të tjerë të tjerë. Qëllimi i saj kryesor është të tregojë se libri si një objekt i tërësishëm është një përcjellës i ndërveprimit. Para evolucionit të shkruajtjes, e cila bëhe famshme nga Bibla e Gutenbergut, se cili tekst ishte një artikull unik i punuar me dorë. Historia e librit është një fushë veçan studimore, e cila paraqit në gjysmën e 2 të shekullit të 20. Një ndër pionerët e parë më të rëndësishëm në fushën e historisë së librit është dhe Robert Darnton. Historia e librit fillon me paraqitjen dhe zhvillimin e shkrimit, dhe sidomos të paraqitjes së shpikjeve të ndryshme të kohës, si për shembull, letra dhe shtypi, gjë e cila ka vazhduar akoma në kohët moderne së shtypjeve së librave. Historia më e hershme e librit në të vërtetë fillon me ato që quheshin libra, duke nisur me tabela dylli, rrotulla dhe flet papirusi. Pastaj u shfaqën dorëshkrimet e lidhura që u njohën ndryshe si kodik. Libri u bë më i arritshëm, edhe për persona me aftësi të kufizuara, me paraqitjen e alfabetit të Brajit. Por, rrisia më e fundit në këtë drejtim konsiderohen librat auditiv, do me thënë librat me zë. Libri u bë kurora kryesore e shkrimit, qendra dhe simboli i dijes. Të dashur fëmijë, lexoni sa më shumë libra, sepse libri është ushqimi më i mirë për rritjen tonë. Rubrikën e dytë kemi menduar ta quajmë rubrika fjalorit. Fjalori ka shumë fjalë dhe një prej tyre është fjala faleminderit dhe këtë si fjalë të parë sigurisht e zgjodha. Do thonë ju pse këtë, siç e thash pak më parë, fjalori ka shumë fjalë. Por është bukur të thuash faleminderit dhe të përdorësh gjithmonë fjalët magjike. Dhe një ndër to është dhe fjala faleminderit. Ne falenderojmë kur marrim një dhuratë, një përqafim, një kompliment. Faleminderit është fjala e cila përdoret kur ne i shprehim dikujt mirënjohje ose falënderimet për një të mirë që ai ose ajo na ka bërë. Për një fjalë të mirë që na thot, për një urim e të tjerë e të tjerë. Ndërsa unë dua t'ju falenderoj ju të dashur miq që do të jemi së bashku në këtë rrugtim kaq të bukur. Tani jemi në një rubrikë shumë të dashur për të gjithë, por sidomos për fëmijët. Dhe përalla që do t'ju tregoj sot, flet për një personazh shumë të dashur për të gjithë ne. A e gjetët se kush ishte? Ai është Pinoku, por me njëherë pas siklës. Pinoku
në dorë librin e Pinokut dhe le të vazhdojmë ta lexojmë dhe ta shijojmë. Një ditë, një mik i fali Gepetos, gdhëndësi të kukullave, një dru që fliste. Keni parë një dru që fliste? Jo, sigurisht jo. Kjo është arsyeja që prallat janë kaq të bukura. Gepeto e punoi drurin me aq shumë dashuri dhe kukullën që krijoi me të e quajti Pinok. Një çast, Pinoku u shkëput nga duart e plakut dhe u largua nga punishtja. Mjeshtri u lodh shumë për ta kapur. Pinoku qante me zë aq të lartë sa një policë mendoi se Gepeto po e kishte ratonte djalin dhe e mbylli në qeli. Kur policia e kuptoi se ç'kishte ndodhur, e la plakun të lirë. Të nesërmen, Pinoku u nis për në shkollë. Gepetoja kishte shitur pallton që të blinte abetarën për Pinokun. Rrugës për në shkollë, Pinokut i tërhoqi vëmendjen teatri i kukullave. Keni qef teatrin e kukullave juve? Edhe unë e kam shumë qef. Pinoku shiti abetaren dhe bleu një bilet për shfaqen. Kur u fut në sallë, kukullat u mrekulluan shumë nga ardhja Pinokut dhe e ftuan në skenë. Në skenë u bëj një rrëmuj shumë e madhe. Dhe pronari i teatrit së kukullave u shqetësua shumë dhe për pak e hodhi Pinoku në zjarë. Por ku mësoj historinë e ti, i fali 5 moneda të arta për të ndihmuar Gepeton. Rrugës së kthimit për në shtëpi, Pinokut i dolën për para 2 hajdut, një dhelpër dhe një maçok. Pinoku për të mburur, u tregoj se kishte 5 moneda të arta. Kur mësuan se Pinoku kishte goxha para me vete, dhelpra dhe maçoku ngritën planet të errta në kokën e tyre e kërkonin t'i rëmbenin moneda të arta. Pinoku nuk u dha monedat dhe ata e varën në një deg peme. Nuk di se çfa do të kishte Pinoku nëse nuk do t'a kishte ndihmuar zana kaltëroshe. Ajo dërgoj qenin besnik të asil të Pinokun në shtëpin e saj. E pyeti Pinokun se çfarë kishte ndodhur. Pinoku filloi të gënjente dhe pas çdo gënjeshtre, ati i rritej hunda. Zana i premtoi se nëse nuk do të gënjente më e do të sillej siç duhej, ajo do të ndihmonte të kthej nga një kukull druri në një djalë të vërtet. Kur Pinoku u shërua, Zana i tregoi rrugën për të kthyer në shtëpi. Pinoku u takua me disa djem rrugëçer, që ja prishën mendjen dhe përfundoi në qytetin e lodrave. Atje ku fëmijët vetëm luajnë e nuk mësojnë kurrë. Nga që nuk mësonte, u kthye në Kërriç. Dhe një ditë e nxorën në tregun e gomerëve për ta shitur. Pinoku në Kërriç e bleu një pronar cirku. Një ditë u rëzua në skenë dhe theu këmbën. Nga që nuk ishte më vlerë, pronari një ditë e flakun ujrat detit. Pinoku ishte një kukull druri edhe nuk u mbyt. Ai në tonde në përdalgët, edhe qante për baban e ti, Gepeton, të cilin e kishte lënduar pa të drejtë. Dhe ndërsa ende në dalgë, e gëlltiti një balen. Ai shtangu, kur në stomakon e balenës u takua me Gepeton. Gepeto kishte udhëtuar shumë për ta gjetur Pinokun. E njëta balen i kishte gëlltitur të dy. Kur balena flinte, Pinoku e tërhoqi nga dora Gepeton dhe u hodhë në ujrat e detit. Ai u mundua shumë e zdagve gjërësa e nxori Gepeton në breg. Zana kishte ndjekur me vëmendje përpjekjet e mundshme të Pinokut për të shpëtuar Gepeton. Ajo u bind se ai kishte ndryshuar dhe është koha për ta shëndruar nga një kukull druri në një djalë si të gjithë djemt e tjerë. Pinoku gati fluturonte nga gëzimi. Dhe Gepeto nuk përmbaj nga gëzimi, të dy ndjeshin shumë të lumtur. Dhe që nga ajo ditë, ata nuk do të ndaheshin më nga njëri tjetri dhe në jetën e tyre do të kishte vetëm mbarësi. Të dashur miq, ky ishte episodi parë i Paula's Kids Show. Uroj t'ju kemë sjellë gjëra të bukura dhe uroj t'i jeni kënaqur me mua sot. Mos harroni të na ndiqni në dy kanalet tona në YouTube, Bledis Trakosha Media dhe Paula Little Star.
ju le takim të shtunën e ardhshme dhe me gjëra të bukura dhe interesante. Deri atëherë ju uroj një fundjavë të mbarë dhe për të gjithë bashkëmoshatarët e mi, pushime të mbara, sepse kemi marrë pushimet e pranverës. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju dua shumë. Pafshim! Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të klikoni butonin like. Gjithashtu ndihuni të lirë për të ndarë mendimin tuaj në komentet më poshtë. Mos harroni të abonoheni duke klikuar butonin subscribe në mënyrë që të informoheni automatikisht për të gjitha publikimet e videove të ardhshme.